Në Shkodër ka nisur puna për prishjen e 10 objekteve për t'i hapur rrugë zhvillimit të projektit për hyrjen e re të qytetit. Sipas autoriteteve, më herët ka përfunduar edhe procedura e shpronësimeve. Fillojmë punën për prishjen e gjitha objekteve, të cilat bëhen pengesë për realizimin e projektit rikualifikimi i hyrjes qytetit dhe bregut perëndimor të Lisjanis të Shkodrës. Janë 10 subjekte të shpronësuara, të cilat do të filloj puna për prishjen e tyre. Pronarët e objekteve janë njoftuar dhe prej tyre nuk ka patur rezistencë. Janë njoftuar, kemi zgjedhur mirëkuptimin e tyre, siç e shihni ka disa ditë që po punohet dhe i kanë liruar vullnetarisht objektet, dhe çdo gjë vjen normalisht dhe pa asnjë rezistencë, asnjë problematikë. Më herët janë prishur edhe 10 objekte të tjera, ndërsa projekti për hyrjen e re të Shkodrës, përveç se sjell transformim të zonës, lehtëson edhe qarkullimin.